Edmond Hoxha ka dhënë kontribut me vëllain dhe shok për të gëzuar këtë liri. Kështu është shprehur Islam Qesaj nga vendlindja Edmondit. Me emocione ai kujton femirin e tij se si Edmondi punon të bashkë me të vëllain i cili ishte në burg për bashkimin e trojëve shqiptare. Qeni njëri patrës që dhe ka punu gjithë një për atëvejnë. Po dhe si familia tine ta marrë me vëllain Gjavit Hoxhën, i cili ishte për para tine në këtë rrugë që t'i bashkojnë troje shqiptare. Edhe Selman Pepshi, qytetar nderi ftuar nga qyteti Bajramcurit, tha se ka nderin që është në mesin e popullit të Rionikut, për të cilin ka luftuar Edmondi të tjerë. Edmondi, në atë kohë ka dhënë një kontribut shumë të madh me shokët vet. Edhe sot na bien çato raste të atëhershit, edhe sot na egzojmë këtë rit lirë. Në një vizit familjes Hoxha i pari kuvendit Kadri Veseli, i thanë në sytyre se gjeneratat e tjera do të vinë, por djemë të saj nuk do të harohen. Tokat e gjeneratat kanë mundëru, po djemë si ke jep ti, kur s'kan më harru, e ti duhet me konë shumë e fujë. Ai me pas shprehi nderime dhe vendosi kuror Alulesh bashkë me bashkëshortin e ti para përmendore se luftetarit Edmond Hoxha në qendër të Unikut. Ashtë obligimi shumë i madhë që ta ruajmë këtë liri dhe ta jetëm për para, në drejtimin cili ka qenë amaneti i këtyre dëshmorve që Kosovën ta kemi një shtetë të fuqishëm. Kurse kryetari kësaj komune, Agron Kuqi, shprehi një hal të komunës e ti. Kam vetë pak e anashkallune për i qeverisë Kosovës, mështat si rezultat e këtyre zhvillimeve, edhepse ne kemë bërë kërkesat vardushme. I pari kuvendit bëri homazhe dhe të varrezat e dëshmorëve të tjerë të kësaj zone. Edmond Hoxha u vra me 31 janar 1997 dhe ishte luftëtari ushtrisë shlirimtare të Kosovës.